Ministri i punëve të brendshme Flamur Sefaj tha se i kanë përmbushur në masë të madhe masat për planin kombëtar për zbatimin e MSA-s, që kishin planifikuar për vitin 2017. Gjatë periudhës 1 janar deri 15 vjetor 2017, nga 14 masa legislative të planifikuara nga Ministria e Punëve të Brendshme në kuadrë të PKZ-MSA-s për vitin 2017, 5 masa janë përfunduar, kurse 9 masat e tjera, 7 prej të tyre janë akte nënligjore të cilat nuk mund të miratohen pa aprovimin e Konvent të Ligjit për Azil dhe të Huaj, janë në realizim e sipër mirë po me vonesë. Dërsa nga 84 masa zbatuese të planifikuara, 72 masa janë përfunduar dhe 12 masa janë në realizim e sipër me vonesat e vogla. Gjatë raportimit, Ministri Sefaj kërkoj nga deputetët që të ndihmojnë në miratimin e projekt ligjit për pensionimin e pjestarve të policisi, cili parashesh që rrëth 2.000 pjestar brenda 3 viteve të dalin në pension. Sefaj tha se këtë projekt ligje ka ndorguar, por se e ka blokuar FMN-ja pasi si pas tyre ka kosto të madhe financiare. Kjo po na shkakton me të vërtet, unë e përfoli, po na shkakton se ndihem pjesë edhe unë e kësaj organizate probleme. Ministri Sefaj ka raportuar dhe për implementimin e marveshjeve të arritura në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë që i përkasi Ministrisë o punëve të brendshme. Për këtë pik, pati edhe një përplasje me deputetin e vetëvendosjes Gjelal Sveçla. Nuk po them, hajde na të dëmtojmë Serbinë se na ka dëmtojmë që 100 vjetë. Unë po them kështë, mos të lejojmë Serbinë, na dëmtoj, si që na ka dëmtojmë kalumën, kur na po themi që kemi shtetë pavarë dhe sovranë, edhe kemi institucionet që duhet me siguru këto. Ta shna mujna me thonë, okej, okay, hajde për më shilëm sytë, po pretendojmë si vitet e 90-a që pas mi shtetë, po realisht shteti që kjo nuk është. Po të anima e pa. Që i Kosova nuk është vitet e 90-a, për kjo ndështë është. Ose ndoshta pas ke dëshirë, apo mundsi mas kolonë në rrugë. Pas ke ndaj nostalgji, pas ke ndaj nostalgji. Në Kosovë çakullojnë, në minimum 3 lloj targash. Jan 2 lloj targash Kosovës që janë zyrtare dhe 1 lloj targash tjera që janë ilegale. Përveç atyre të Serbisë që futen në Kosovë, janë targa të tjera ilegale. Kam pasur rastin dhe kam vizituar komunat veriore, si që është Lepo Savici, Zupin Potoki, Mitrovica Veriu, kam levizur në për të gjitha pjesët atje, dhe kam vrejtër që janë tjetë të argarët ose asë e eksistëm në. Ministri Sefaj tha se janë duke vepruar për trajtimin e këtyre problemeve dhe ndalimin e qarkullimit të targave ilegale.